Mirë mbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim, edhe sot do vijojmë me programet elektorale të partive politike. Unë sot jam në studio me kandidatën e Bindjes Demokratike për qafën e Durrësit, Valbona Sakollari. Përshëndetje, Valbona. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe një herë që pranuat ftesën. Fillimisht, kush është Valbona Sakollari? Valbona Sakollari është një vajzë e lindur dhe rritur në qytetin e Durrësit, me një background akademik në shkencat e ekonomiksit, politika ekonomike, zhvillime rajonale. Kam punuar për shumë vite në një kompani multinacionale në cilën jam dhe në drejtimin e saj, me një eksperiencë 10 vjeçare jashtë Shqipërisë dhe tashmë në rrugtimin tim politik, relativisht i shkurtër, që ka filluar para 2 vjetësh me kandidimin në zgjedhjet lokale, dhe tashmë me kandidimin për zgjedhjet në Kuvendin e Shqipërisë. Sërish i qëndruat bindjes demokratike, domethënë. Cila është arsyeja? Besoj që vetë fjala bindje e tregon. Jo, pa shaka, domethënë. Bindja demokratike është një projekt i ri, projekt që nuk mendon të bëjë revolucion sot, por ne mendojmë si një kur themeli për të nesërmen, për mënyrën se si politikë bërja duhet të bërë në Shqipëri. Dhe për këtë arsye, mu duk detyrë dhe e drejtë që të mbetem në të njëjtin pozicion, për të qenë koherente dhe me vendimin tim të parë. Keni filluar takimet në terren me paga shumë me votuesit e mundshëm tuaj, kush janë shqetësimet që kanë qytetarët e Durrësit? Në fakt, fushata edhe këtë herë, si që ishte në vitet 2019, edhe këtë herë është atipike. Problematikat e mdhaja që rjedhin nga tërmeti dhe më pas një vite disa muaj pandemik, kanë kryuar një atmosferë ndryshe dhe jo një atmosferë normale për kryerjen e një fushate elektorale tipike. Shqetësimet e njerëzve vazhdojnë të jenë bazike në Shqipëri, edhe në qarkun e Durrësit. Dhe kjo është një nga fatkeqësit më të mëdhaja që kemi, që vit pas viti transferohen të njëjtat probleme bazike. Tuke shtuar këtu, akoma më tepër, dy fatkeqësit mëdha që tham, tërmeti nga njëra anë dhe pandemia. Që kështu të takosh njërzit nuk është shumë e letë, sepse duke si kur ti ushton akoma më tepër stresin e fushatës, apo stresin e zgjedhjes politike, ndërko njërzit kanë më tepër nevoj për qetësi. Dhe sinqerisht, fushatën time e kam menduar si një fushatë, një lloj pasaparola, nëse do ta quaja në thonjza, pra takime me njerëz dashamirës që përçojnë dhe që presin të njëjtën gjë të asaj që unë përçoj. Kryesisht, elektorati që unë i drejtohem është ajo shtresa e gria i 25% që del nga të gjitha sondazhet si pa përfaqësuar. Vetë do të thoja që i përkas pikërisë kësaj shtrese, pra këti 25% që dhe nuk gjëndesha asë në politikën e majtë të detajnishme dhe asë në atë të djathë në 100%, për të faktit që unë kam privire të djathëta dhe lindë si e djathë. Dhe kylloj elektorati është pikërisht aji më i tërhequri, më pak i përfshirë në debatet e forta politike, që kështu nuk mund të gjesh në rrugë, nuk mund të shkosh të mbledhë shkudo, po duhet të arrish me mënyrën se si ata të presin, me grupet vogla, me kontaktet në rrjetet sociale, me këtë përhapjen e informacionit në të gjitha mënyrat e mundshme që teknologjia sot të ofron edhe. Ndoshta duke respektuar edhe rregullat anti-Covid, më thonë që kemi në fuqi. Ai është detyrim për secilin prej nesh, mendoj. Me që jemi këtu, një koment lidhje me hapje në fushatës të dy partive më të mëdhaja politike, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, ndërkohë që tek njëra pam grumbullim, tek tjetra pam një respektim të masave anti-Covid. Parimisht, fushata, apo hapje fushatës Parti Socialiste, ishte konfort, apo dhe konform asaj që duhet të ishin regullat anti-Covid, shumë show dhe është një vazhdim logik ndoshta i performancës së qeverisjes kësaj partia, kryesisht show. Nga ana tjetër, unë kuptoj entuziazmin e njerëzve për një fushat apo
dëshirën për të shprehur, adrenalina që ka arritur kulmin, megjithatë thyerja e rregullave, thyerja e ligjeve nuk janë mesazhet kryesore që një politikan duhet të përçojë. Sidomos tash në këto kushte të vështira që pandemia keq apo mirë ka pasur dhe raste fatale, nuk është thjesht një legjendë urbane, por është një aktualitet që po e vuajmë prej më shumë se një vit e gjysë. Qëndrojmë pak tek vendimi i kolegjit zgjedhor që u vendos që kandidatët tashmë do jenë me numra, jo me emra. Ju si e pritët si forcë politike këtë vendim? Në fakt, Bindja Demokratike ka hyrë në këto zgjedhje me lista 100% të hapura. Jemi vetëmja parti që realisht aplikojmë listat e hapura. Qa do të thotë që në prodhimin e një mandati, ky mandat do të shkojë kandidatit për deputet që ka akumuluar më shumë vota, qoftë edhe një të vetme. Dhe absolutisht që ne na cënon në vetë parë, drejt për së drejti. Por edhe si kur të mos na cënonte, fakti që bjen vlera e emrit, sepse emri tregon individualitet, emri fsheh, pra mos vënja e emrit, fsheh heronjt e heshtur të partive, sepse renditjet kryesisht janë me njerëzit që kanë dhënë më shumë kontribute, në militantizëm dhe figurat e rëndësishme ndoshta mbeten pak më poshtë. Mosvënia e emrit sënon pikërisht këto figura potenciale, intelektuale, që partit realisht duhet i propozojnë dhe duhet i përfshin akoma më tepër, sidomos në kuvendin e Shqipërisë. Kush është programi Bindjes Demokratike duke fokusuar tek qarku i Durrësit? Ne duke qenë një parti e re dhe një forcë relativisht e vogël, jemi realist me veten kur themi që nuk pretendojmë të marrim pushtetin në këto zgjedhje. Pra është ai guri i themelit për të ardhmen. Pritshmërit tona janë që të jemi pjesë përcaktuese në qeveri nëse është e mundur, por edhe në parlament si opozitë. Më tepër se një program të mirëfillt, ne do ta quajmë platformë. Baza e kësaj platforme janë reformat strukturore që ne mendojmë se janë të nevojshme për aktualitetin shqiptar, për sistemin e politikë bërjes në Shqipëri. Këto reforma strukturore fokusohen kryesisht në ndryshimet kushtetuese, në ndryshimet në ligjin për partitë politike, sepse mendojmë që nëse demokracia nuk ekziston në parti, cila do qoftë partia që do marrë pushtetin, nuk mund të tejçojë një qeverisje demokratike, pavarësisht sa kohë demokracia nuk ekziston brenda partisë. Ka disa pika të tjera, për shembull ne mendojmë që reforma administrative nuk është bërë siç duhet dhe rishikimi reformës administrative territoriale duhet riparë. Tjetër, ligj për administratën publike, pa prekshmëria të administrat. Ankesë që parikisht e keni pasur edhe gjatë zgjedhjeve lokale, ose për pjesën e reformës territoriale. Ne vazhdojmë të jemi koherent të startit tonë, kjo është e vërtet. Vazhdojmë të jemi koherent në zgjedhjen tonë të parë. Ishe pak e qartë edhe rreth pritshmërive, dhe më thënë konkretisht për qarkun e Durrësit, dhe më thënë kush janë pritshmërit tuaj si forcë politike? Çdo forcë politike hyn për të fituar, nuk diskutohet. Prodhimi një mandati do të ishte pse jo një objektiv që ne i kemi vënë vetes, me gjitha të pritshmërit janë, e rëndësishme është që ne në nivel kombëtar të përfaqësohemi. Kjo do të ishte fitoria jonë me madhe. Regu. Një mesazh i fundit për votuesit dursak. Bindja Demokratike është një projekt, siç e thash në fillim, është një bashkim njerëzish të lirë, të cilët kanë vendosur të ndryshojnë politikë bërje në Shqipëri, që kështu edhe logoja jonë përfaqëson gjithçka që ne kemi, pra voto bindjen tënde. Uroj që me 25 prill të votojnë numrin 4 Bindjen Demokratike dhe të bashkohen ides për një politikë bërje më të mirë në të ardhmen. Në Sakollari, të falenderoj që të kisha në studio. Ju falenderoj vërtet për mundësin e shpalosjes së pikave të programit tonë. Besoj duhet kemi sërish në vazhdim prezente, do të thonë gjatë fushatës, ndoshta edhe me ndonjë kandidat tjetër përballë. Një përballje do ishte shumë e mirë pritur. Unë jam gjithmonë hapur për përballjet. Ju falenderoj edhe një herë. Të nderuar të shikues, ky ishte Këndvështrim për sot. Ishim me kandidatën e Bindjes Demokratike për qarkun e Durrësit, zonjën Valbona Sakollari. Unë i le takim sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natë mirë.